Zërin nuk e dëgjohet. Keni qenë shumë e re, keni qenë ose në Itali duke studiuar, ose keni qenë 8 vjeçare. Po. Por ka pasur një ngjarje të cilën në bazë këtij emisioni unë do të ta çoj me mesazh si video. Kam një video ku Ilir Meta në 3 natës arrestonte Sali Berishën, pasi kishte rrethuar me tanqe selinë e partisë. Dhe gjithë ta njerëz që sot anatemohen si bashkëpunëtorët e Tiranës, kanë vrapuar mes tankeve për t'u gjindur pranë Sali Berishës në dhomat e policisë. Duke fillu nga Aslit Patozi, Sokolov Dashi, Spartak Ngjela, Dash Shehi, të gjithë janë gjindur Sali Berishës për të përballuar tanket dhe i kanë bënë gjoksin tankeve të Ilir Metës natën e vitit 2000. Tani pse nisa unë këtë ta them? 28 dhomtor. Para ju nuk keni pasur fatin që ta përjetoni. Po tironësit kanë një shprehje. Mos se shkatro familjen për një lavdire. Çfarë do të thotë kjo? Nuk mund të braktisë njerëzit e kësaj familje të madhe që ishte aset kombëtar për të pranulës e inë dhe Ilir Metën në parti. Një njeri cili ka 10 dosje penale, çfarë bashkon me moralin e Partisë Demokratike? Me moralin e rithemelimit, me moralin e poltorës. Tani si mund t'i largosh gjithë këta bashkëpunëtorë? Dëgjoj, këta mund të kenë 1000 të këqija, 1000 meta, 1000 probleme, aman asnjëri prej tyre. Asnjëri prej tyre. Madje duke filluar edhe nga Engele Dalibej. Nuk është njeri me dosje penale. Nuk është njeri që akuzohet për vjedhje. Nuk është njeri që akuzohet për vrasje. Nuk është njeri që tjeti për masave. Do më të tënë, si mundet. E gjenë gjuën aq të përbashkët me Ilir Metën, dhe pas këtë vështirë me këta që kemi temelu partinë 30 vjetë. Me njerëzit cilët temeluan këtë familje.